Nesër vllaznia Tiranë, duket se është një sfidë që i gjen të dyja skuadrat në momentet e tyre më të mira. Partizani. Është s'mund të themi derbi, se janë dy skuadrat të një qyteti. Normalisht është neshë e rëndësishme, si gjithë neshët e kampionatit, por duke pas parasysh që kemi një Partizan, i cili do të ketë një paraqitje tjetër, duke pas parasysh paraqitjen me Tirana që bën. Për mendimin tim do të jetë një skuadër shumë e kujdesshme, por ne duhet të shohim se çfarë do të bëjmë ne si skuadër në fushën e lojës. Duhen rregullu disa gjëra, për faktin sepse duhet kemi një paraqitje ose mund të themi një pjesëmarrje më të madhe në zonën e kundërshtarit dhe duhet të jemi shumë më të kujdesshëm në pasin e fundit. Gjithashtu s'duhen humbë dhe ekuilibrat e skuadrës, sepse Partizani është një skuadër që ka lojtarë të cilësor. Të dy skuadrat kanë mungesa nesër, do të ndikojnë tek loja, tek rezultati apo ka të tjerë? Mungesat qoftë për njërin skuadër, qoftë për tjetrën skuadër, janë pjesë e kampionatit, pjesë e zhvillimit të kampionatit. Kështu që unë personalisht duhet të shoh gjanat me lojtarët që kam në dispozicion dhe çfarë mund t'i marr aty në lojtarëve për të mirën e skuadrës. Profesor, edhe pse nuk u fitua në Durrës me Teutën, përgjithësisht ishte pozitive. Skuadra lëvizje disi më shumë. Ju kënaq ky fakt se mund të arrisë edhe më tepër ritmin ndaj Partizanit? Nuk do t'i futemi shumë neshjes me Teutën. Thash neshja me Teutën pati edhe të mirat e veta, pati edhe dobësitë e veta, sepse mund të themi që dobësi ne kishim në konkludim, dobësi kishim në pasin e fundit, duhet ishim shumë më të kujdesshëm. Por gjithashtu gjatë zhvillimit lojës me mënyrën se si ne lujtëm, me mënyrën se si ne kërkuam deri në fund për të qenë në avantazh, ne edhe mund të goditshim në momente të caktuara nga ekipi i Teutës. Kështu që duhet kujdes. Duhet kujdes, normal që mua nuk më kënaq, domethënë në përgjithësi më kënaq paraqitja dhe dëshira e lojtarëve për të bërë më tepër se sa ndeshjet e kaluara. Dhe kjo dëshirë më mbush me optimizëm për nesër. Formacioni vazhdon të jetë me mungesa titullarësh? Si kemi përcaktuar ndonjëherë titullarët, por lojtarët të cilët janë dëmtuar, qoftë Latifi, qoftë Bosnjaku, qoftë Heric, nuk do të marrin pjesë në lojë. Nuk janë thirrur për në grumbullimin e ekipit. Kështu që mua më interesojnë të jenë lojtarët 100%. Kemi pas dhe probleme me Haken. Do të shohim se si do shkojmë dhe stërvitin e fundit sot dhe pastaj do të vendosim. Në mënyrë se mos vllaznia duket që ende nuk është aty ku duhet. Do të ndryshojë diçka për nesër? Unë mendimi im është dhe po jo them që ne duhet bëjmë më tepër përgjithësisht si skuadër në manovrën sulmuese. Por gjithashtu ne kemi dy neshje që nuk psojmë gol. Kjo nga krau tjetër nga njëna anë më ngrof, po nga ana tjetër duhet kemi shumë kujdes mos prishim ekuilibrat duke pas parasysh lojtarët që do të hedhin fushë. Sa rëndësishme është ndeshja për vazhdimsinë e skuadrës? Çdo ndeshje ka rëndësinë e vet. Edhe sikur të ishim pozita më të mira në klasifikim, edhe sikur të ishim pozita më të këqija në klasifikim, unë do të them të njëjtat fjalë që ne duhet me fitu neshë. Profesor, edhe pse paksa me luhatje vetëm 2 pikë larg Kerut, dhe një ndeshje direkte me kryesuesin
Është momenti më i mirë për të... Luhatjet njerë ta keni parasysh është një gjë që është brenda një skuadre futbolli, si funksionon një skuadre futbolli. Po mos kishim luhatje, atëherë do të kishim pikë të plota apo ja. Në qoftë se e kapim, por s'ka skuadra që ketë pikë të plota edhe në kampionate të tjera, skuadrat që janë ndërtu më me shumë kosto financiare, kështu që luhatjet janë mrena për mrena skuadrës, sepse përveç nesh që jena mundu me ndërtu një skuadër, janë mundu dhe skuadrët e tjera me ndërtu një skuadër dhe me plotësu objektivat e veta vjetore që kanë. Përpos Partizanit dhe Tiranës, në krye janë edhe Byllisi me Egnatjen, me Erzenin. I shikon si kandidaturë për kreun edhe këto dy skuadra? Me që ju përmenet Byllisin, me që ju përmenet Erzenin, mos harrojmë që këtu kemi dhe skuadra të tjera, për shembull dhe Egnatja me 1-2 pikësh që mund të merrte, mund të ishte në këto pozita, kështu që unë them që skuadrat janë aty dhe kujdesi do të jetë i njëjtë për të gjitha skuadrat. Me Kukësin, llogaritë se mund të ngjitet pas ti morali 3 pikësh në Haç? Si? Kukësi është faqur pretendent në fillim të kampionatit, por e nisi shumë dobët, por 3 pikësh i fundit në Haç. Nuk flas më tepër morale, mund të jetë edhe Kukësi nuk flas për skuadrat të tjera. I uroj gjitha skuadrave të kenë suksese. Më tepër më intereson skuadra ime çfarë do të bëj. Se s'kam marrë këtu për të bërë analizën e skuadrave të tjera. Kam marrë për të diskutuar për ndeshjen e nesme, edhe ndeshja e nesme është një ndeshje që kanë qenë 2 skuadra rivale gjatë gjithë kohës, nuk do të thotë asnjë gjë se çfarë kanë bërë këto të dy skuadrat ndërmjet njëra tjetrës, kudo që kanë luajtur, qoftë në Tiranë, qoftë në Shkodër, kështu që ne duhet jemi të kujdesshëm për me marrë maksimumin nga kjo ndeshje që kemi nesër. Skuadrave të tjera uroj suksese të plotësojnë objektivat e tyre, të cilat bin nesh me objektivat tona. Është folur vazhdimisht për tifozërinë, është momenti përsëri për ta lakuar në fund të kësaj interviste. Tifozëria, thamë dhe herë tjetër, dhe Durrës erdhi na përkrau gjatë gjithë kohës. Edhe ne duam të bëjmë më të mirën, qoftë për tifozërinë, qoftë për veten tonë, qoftë për skuadrën përgjithësi, qoftë për individin mrena për mrena në skuadrë. Po dihet që në skuadrë 11 veta luajnë, pjesa tjetër është rezervë, pjesa tjetër pret. Unë pres nga gjithë lojtarët nga momenti që ti jepet shansi, mu të më vej mu në pozitat vështira se çfarë do bëj për neshjen tjetër. Edhe diçka që është folur shumë për dyshën e Sadmana dhe Da Silva që kanë ndruar skuadrat, do të jenë përballë skuadrave të tyre. Kush mendon se mund të jetë me përcaktues për skuadrën e tij? Me Da Silvën nuk më intereson shumë të flas për individ, por Da Silva ka qenë lojtar që ka dhënë kontributin e tij këtë Vllaznia për 2 vjet. Edhe gjatë kohës që unë isha në drejtimin e skuadrës, pra 2 javë, që gjatë 2 javëve ne zhvilluam 3 ndeshje, 2 kampionate dhe 1 finale kupe. Da Silva ka qenë lojtar i formacionit, boni zgjedhjen e tij, klubi boni zgjedhjen e vet, që shkoj ke Partizani, më vonë, sepse përpara Partizanit shkoj një periudhë dhe në Kipër, kështu që Da Silva si uroj suksese kudo që të ishte. Tashti qelloi që të ishte me Partizanin, kështu që tërsa për Esatin është lojtar që nga momenti që na u hap opsioni për ta marrë, e ka marrë pa u menu 2 herë. Është pozitiv fakti që e njeh mjaft mirë ambientin e Partizanit? Ja, as pak. Pozitiv është fakti që Esati po jep me skuadrën tonë që nga momenti i parë është integruar ashtu siç duam ne. Edhe është djalë që aftësitë që i ka treguar qoftë me Partizanin, qoftë në Kosovë, se unë e njoh që në Kosovë përpara. Atëherë i ka treguar aftësitë vetë çfarë futbollisti është. Kjo nuk do të thotë që nesër do të jetë do t'i presim gjitha për Esatit, unë i pres gjitha nga skuadra ime, që të bëjmë më mirë se sa në ndeshjen me Durrësin. Faleminderit. Hajde mirë pafshim.